Kena pas qef me prejkë pak Prishtinë, në gashtë së kunë që 18 vjetë në Kosovë, është i Kosovës, është komplet i orientu ma nej, nuk është se ka dje një fort që apo bëhet kënej e kështët edhe ka pas qef me gjiru spotin këtu, edhe me pas edhe për veti si një kujtim, edhe e kemi bëhë shumë easy, me dalë në qytetë kemi gjiru që ka pas njerës, kush është afru me neve, kush krejt, kush ka dalë krejti kemi gjiru, kemi shtin spot. Asin krejt open. Krejt, jo me një dokumentar, po që ashtu jo spot, me gjiru spot, po shumë easy, natër shumë. Po, të një borë një një lidhë. Qo kamerë, një mini spray, Skënderbeu, terit e një borë të stadioni, krejt. Ku kom pas qefën e me qumë i po venet ma kryesore që mu ka dok, e kom shëtit, kemi gjiru. Kur dhe venë, pëndë mujet, kismet? Së përdi sakt. Besoj që po.